Vritet e reperi i famshëm 28 vjeçarë. Reperi Amerikan Tek Off është qëlluar për vdekje në Houston të Texasit si pas medjave Amerikane. Tek Off, emri vërtet i të cilit është Kirshnik Harry Ball, ishte një e treta e grupit të repit Migos së bashku me gjajin e ti, Quavo dhe kushuririn e larguar dikur Offset. Burimet e shumta pohojnë se të shtënat shpërthyen gjatë një loje. Fotot e postuara në mediat sociale treguan Tek Off të veshur me një këmishë të bardhë me pantallona të zeza.